Por nuk ka gartë letë, unë i këmë respektue gjithë kandidatën në garë, edhe është krejtë e kuptueshme kur garon një kryetari komunës për mandatin vijues që me gjithatë do thotë është sfiduese për se cilën kandidat që balafaqohet me të, mirë po me gjithatë unë këmë qenë optimist prej fillimit, këmë qenë racional, përshkak se kam një përvoj ko gjatë gjatë në politikë, normalisht që edhe optimizmin do të me bazu, edhe do të me mbajtë mrena racionalitetit, këmë përnu shumë, këmë pas ekip të mirë, prej vajzave, djemve, tri, me energjit, shkollum, burave dhe grave, me përvojë, dhe ka qenë kombinim i moshave, i gjinive, i shtresave ndryshme të shoqërisë në Mitrovicë, dhe kemi pas një program konkret, i cilë është mirëprit nga qytetarët e Mitrovicës, dhe sigurisht edhe jeta, sjelljet, puna e jam gjatë gjithë këtyre viteve, ka bo që qytetarët e Mitrovicës, cilë jam shumë i njës, tash po flasë dhe pa dallim politik, gjitha partive politike, sepse në basë rezultatëve del që unë këmë marë vota prej qytetarëve që kanë, janë antarë partive të ndryshme politike, ose janë të pa përcaktuar, dhe për herë parë, si që thatë edhe ju, Mitrovica e përfundon garen në rundin e parë pa balotash. Se përket kryesisht gara është zhvillue me kuadrat e nivellit lokal të Mitrovicës, do të ne kemi bo garë, sepse unë këmë qenë garë, unë këmë qenë kandidati që këmë qenë garë, dhe normalisht që e këmë marë përgjithsin, suksesin e ndoj me të tjertë, ndërso përgjithsia kryesore ka qenë përgjithsia e jam. Realisht nuk u konë letë gara përshkak se im dohë në një sendviç mes pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, dhe unë mendoj që nëse ka pas vizita, është legjitime, unë nuk ju mirë shumë kush e ka vizitu Mitrovicën edhe qka, po ka pas numër të konsideru shumë të vizitave në Mitrovicë, si do qoftë unë këmë qeni sigur që qytetari Mitrovicës është përcaktu, e ka ndo mendjen, dhe këmë qeni i sigur që realisht gara do të mbyllet pa bollotash, me gjithatë këmë qeni racional, edhe në ditën e fitores, edhe më ka bo të lumë tërë fakti që gjithë shka ka përfundu mirë, edhe festa e përkrasve që më kanë përkrasve mu, ka përfundu mënyrë matë mirë të moshme, pandoni lendim, pandoni shqetsim, ka qeni garë mrena regullave demokracisë, dhe në fund të normalisht se cila gare ka edhe fitusin edhe humsin, së e ra dhe këmë fitu une, edhe tash... Kini fitu dhe më gëgjë me rezultat të dhe, pra kundrejt... Së ditë bahtiri.